që kur u zhvilluan zgjedhjet e fundit në qershor në vitin 2024 në Universitetin e Shkodrës, u pa qartë se ndryshoi komunikimi i drejtuesit të universitetit me publikun nëpërmjet faqes web, Facebookut dhe Instagramit. Në vend të publikimeve serioze, siç ishim mësuar të shihnim në komunikimet e mëparshme të universitetit në drejtimin e rektorit të mëparshëm, ndryshoi totalisht nga rektori i ri Gjuraj, duke e kthyer këtë komunikim në një paçavure, nëpërmjet të cilës reklamohet në mënyrë të përsëritur dhe të rëndomt figura e rektorit në çdo lloj aktiviteti, takimi apo dhe kafe. Mjafton që të jetë ai pjesë dhe publiku të shoh foto e video pafund që në veprimtarinë universitare janë rutinë e përditshmërisë. Në këtë koncept, për të dhënë vlera figurës së tij, ky rektor me këto publikime bie në nivele qesharake, po kujtojmë foto që bën me punonjës e universitetit të të gjitha niveleve, edhe atyre jo akademike apo me persona apo institucione të tjera jashtë universitetit, të cilat nuk kanë asnjë lidhje me objektin e punës në universitet. Të gjitha këto foto dhe video, ku ai patjetër do të jetë pjesë, shoqërohet me fjalë pompoze me qëllim për t'i dhënë vlerë vetes si drejtues që shndrit dhe jashtë universitetit. Nga ana tjetër ai nuk kupton se sa qesharak është bërë në ambientet e kolegëve të universitetit, e veçanta atij është se thuajsi përjashton meshkujt, sidomos ata që janë pjesë e këtij universiteti, në daljet e tij, në foto dhe video me to. Është jashtëzakonshëm në daljet me kolegët femra, sidomos ato që janë nga qyteti dhe shumë diferencues me të tjerat që nuk janë nga qyteti. Gjithmonë këto edhe pse nga qyteti, duhet të kenë qenë votues të tij dhe ose shërbyese më vonshme të interesat e tij. Nuk është ideja që në këtë material t'i futemi thellë analizës të faqes së zezë të universitetit, thjesht menduam t'i japim një sinjal me qëllim që të ndryshojë rutinën e tij në këtë pikë. Së fundmi pasi u përpoq të talentistë zgjedhje të pjesshme dhe arriti vetëm pjesërisht, i hodhëm një sy faqes së universitetit çfarë kishte shkruar ky rektor për këtë zgjedhje, por çfarë gjetën të publikuar në lidhje me zgjedhjet. Së pari nuk ishin përfshirë plotësisht garuesit sipas çdo njësie, por kishte publikuar vetëm fituesit. Së dyti, edhe pse kanë nxjerrë vetëm fituesit, vëmëri diçka që nuk las pak shihet e mirë për një universitet mbi 7 vjeçar si ky i Shkodrës ton. Konkretisht duke u ndalur tek emrat e kandidatëve fitues, tek disa kandidatë shkruhet emri, atësia dhe mbiemri, ndërsa tek disa fitues të tjerë nuk përmendet fare atësia, edhe pse në fletën e votimit dhe në vendimet e komisioneve përkatëse janë shkruar emri, atësia dhe mbiemri për çdo rast. U interesuam dhe gjetëm emrat e baballarëve të kandidatëve që mungonin në faqen e universitetit nën përkujdesin e rektorit Gjuraj. Siç është shkruar në faqen e Universitetit të Shkodrës, atësia e dy kandidatëve ishte me emrin Gjergj, ndërsa një tjetër me emrin Pjetër. Kur u interesuam për dy emrat e atësive që mungonin, na rezulton se Klotilda Nika kishte atësinë me emrin Jonuz, ndërsa profesoresha e njohur Arita Dibra Troshani e kishte atësinë me emrin Enver. Tani nderuar rektor, dy prindërit e fitues me emrin Gjergj dhe prindin tjetër me emrin Pjetër nuk i harrove, mirë bëre sepse është detyrim ligjor. Ndërsa Jonuzin dhe Enverin, dy prindër po është nderuar se të parti harrove. Babajnë e Klotildes, Jonuzin, mund të mos e kesh njohur, po Enver Dibrën si mund të harrosh? Një inxhinier dhe intelektual i njohur në Shkodër dhe me gjerë, prindi një kolegës tënde prej 30 vitesh të ekonomikut Arjetës dhe vëllait të saj Blendit, me të cilin ke njohur nga afër, biles ke publikuar foto me të në stadiumet e Shqipërisë, duke vlerësuar si mik, ke pasur rastin për njohje të hershme familjare me familjen e Enver Dibrës, ku bashkë me bashortën e tij përbën një çift me kontributin në këtë qytet. Prandaj nderuar rektor, që përkujdesesh non-stop për kandin e emulacionit tënd të tipit të PPSH-s, nuk mund të pranohet nga opinioni se ti ke harruar një person dhe një familje që njihesh për vitesh me to. Nuk e shoh me vend që të bëjmë një analizë të thellë për të gjetur qëllimin dashakeq që fshit në ndërgjigjen tënde dhe me tregues të theksuar të mungesës kulturore e shoqëruar nga mlefi për rezultatin e zgjedhjeve. Qëllimi nuk është nga trese, do të ishte ullës ta sqaroje për opinionin shkodrane mbi të gjitha për kolegët e Universitetit të Shkodrës, që ta jep jeti direkt, jo dikush tjetër, si përgjegjës kryesor i paçavurës të komunikimit me publikun nga kandi e emulacionit të kooperativës të tipit të lartë.